Se gjaku i shqiptarëve nuk u ka minunë. Nuk është ashtu. Pasha Zotin, Vallahi Serbisë, pasha Zotin, Serbisë ja ka shti fitilin bashkësia ndërkombëtare se Albini p'i nimon sa po mund me nejt Vučićin në pushtet. Kujna? Vallahi kurr jo. Edhe Vučići p'i nimon. Vallahi kurr jo. A bashkësia ndërkombëtare. Sa kun Hashim Thaçi, sa kun Hashim Thaçi ministër, jo që me to e ka tradhtue edhe popullin Vučići, popullin e vetë ka tradhtue me Hashimin që shtu, tu hej. Po qysh me po, qysh me po mu. Hashim Thaçi u kon edhe burr edhe politikan. Burrështetas. Qysh ta lypsh? Burrështetas kombëtar. Kush? Hashim Thaçi. Pasha Zoti kurrë. A e tashti pavarësia e kujna e ka një mbi 120 vjet e ka një pavarësi mendimin tem kurrë. E ka një Hashim Thaçi. Pa, pse hajni s'mund me kon, s'mund me kon hajni me kon. Çka ka vjedh? Kanë pare kanë vjedh. Po çka i ka ardhur në kombësh? Po e keni pas në fabrikën në mbare bre, ku e kanë lënë shkijet, pasha Zotit që ma ka falë me shpijet, sen për një tokë aty duhet Serbia prek s'ka. Serbia prek s'ka aty. Me orë sën, dhe këtë e një temel, e kanë rëshot fijën fije. Po, po. Qashtu fafosin, pasha, fabrika. Kry me intriga e morë pushtetin e ka mojtë hala. E kanë shit fijën fije, veç, ej, vike donatori këtu me bu diçka, jo, jo mes mi dhashtë e ke që kaq. Numër e po është pa, pa bota jo. Ti më po ti Albin Kurtin që tash, kanë me ardh donatorët këtu, pej kahmosit, kanë me ardh këtu edhe kanë me punue, kanë me bu Kosovën Amerikë. A, po, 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 po. Si vi po? Ja për që merr herë pushtetin. Ty nuk të qenë se e ki marrë, jo ki marrë, e ki marrë, e ki marrë për kum. E babla, pse e keni një të keqe baca me de? Kush, kush sa me juve me, me Vetëvendosje me nënë që o me Radoiçiqin, pse? Po hajde s'ka më po të kallzojnë faktet. Ti në kqysh, ti në kqysh këto Halil Matoshin. E ke po, e ke po për në studio për izet Zotit me cilin del, ne për me në shkijet, munduhet me humër, munduhet me humër aty. Po mos e pa shari zenin e Zotit, jesi me tonë, po mu ai njeri, mu më doket ai njeri që s'ka tru, nuk i punon truni atina. Pse po thua ashtu mos e ofendos? A, dhe s'ka po, dhe s'ka marrë, po, një përmen shka unë atina, haj, Krejt shqiptarët ta jepë shpije. E kem kolegë, s'ban se është është. Pa, pasha Zotit. Ajo po me rrugën edhe ka qenë i burgosur politik. Po, unë jam njeri pa shkollë, veç po ta dho besën e Zotit, unë ato nuk, kur të shoh, kur të shoh në studio kështu nuk mund e boj hiç. Pse? Pse jesh me thonë, po ajo është gjak nxehtë dhe nuk di çka flet, as di çka bën. Ku i tha, ku i tha Agim Bahtiri, tha çfarë gjaku pije ti, tha çka po të intereson aty. Çka po të intereson aty? Po po më intereson se një ditë çfarë gjaku ke që të mbroj shkollën. E pse, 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 a je kundra shkollën në çfarë? Pse po mendoni që kush sa me juve është me Radoiçiqin? A je kundra kësaj gjuhe, për shembull këta të Vetëvendosjes hinë shajna për Facebooka, Po ai vallahi dhe s'ka mon besën e Zotit po te peqi ka kris pushka këtu që e kemi dhes pushkën me ta që i kemi luftuar. Na mu me ta i kemi kput pejt me me e di, e di, po, çetnik s'ka kur po, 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 veç a pajtohesh me këta që po shajna për Facebooka? Kë po shojnë? Po, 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 po shojnë njerëz që s'janë ku me Albinin Por edhe s'ka mon aty, jo që me thonë, po nuk bon me sho, se një krejt bota këtu. E nuk, qyre, fjala e keqe, nuk është e mirë. Po me gjithë ato njeri, kur njeri për zemrës plas, jo që me thonë, po kur të njeri, bre, Halil Matoshin, ka, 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 si shkon, na, na jena vro me, që kemi hjek në luftë, ti nuk mush me marrë me men. E di, tu ka, tu... Valla, jo që me thonë, po në studime, në studime me 2 maj, jena konë aty, jenë vro 120 vetë. A kanë vro gjuhë, a kanë vro gjin. Edhe vlla, edhe vllau të ka. Qysh? Edhe vllavin ta kanë vro. O pasha Zotit që më ka fort shpirt në lëshka mon. Jo vllaun, vllaun po se po, po im kon vetë shtatin në traktor me gra me fëmijë, një norë më kanë vro vllaun aty, edhe mi kanë vro dy miq. Jo, mikun e mikun e vllaut, plus tjetrin mik vllaut. Aty në vro, një vro tu na në traktor temin në vro 4 vjet. Me vlo pesë. Në sy, në, në sy. Në sy rëbë aty, edhe s'kem guxue, jo si me thonë, po, në rahmet shpirti post, se ai u konë tu i ngroh traktorit, në ballon traktorit u konë, po, po. dhe kur ardhë blinda, veç e ka qerë të blindën, edhe ka prit automat. Edhe ai u lëshue, në rrë, veç u lëshue kështu, të poshtë, e u met virën që ashtu, jo si me thonë, po ato nuk pune, nuk mune marrë me mena, thonë. Unë tani masanena, ma, se më ka vro tani, edhe, edhe gjoni mi se u vro aty në traktor, veç unë po të thëmë që 5 vetë janë 5 vetë janë vro në traktor. Unë im koni plaguëm,